5 sekrete të trurit që ndoshta nuk e ke dëgjuar kurrë. A e ke menduar ndonjëherë se pak dim për trurin ton? Pavarësisht përparimeve në shkencë, truri mbetet një mister i thellë. Por sot do të zbulojmë 5 fakte mahnitse për trurin tënd, që ndoshta nuk i ke dëgjuar kurrë. Fakti i parë. Ne përdorim më shumë se 10% të trurit. Kemi dëgjuar shpesh fjalën ne përdorim vetëm 10% të trurit. E vërteta nuk është kështu. Ky është një mit. Shkencëtarët kanë treguar se pothuajse çdo pjesë e trurit është aktive gjatë gjithë ditës, kur mendojmë, kur ndjejmë, kur kujtojmë ose kur lëvizim. Fakti i dytë. Muzika ka fuqi mbi trurin. Muzika nuk është thjesht argëtim. Ajo aktivizon shumë pjesë të trurit njëkohësisht. Dëgjimi i muzikës mund të përmirësojë kujtesën, të ulë stresin, madje të ndihmojë njerëzit me dëmtime neurologjike të flasin më mirë. Fakti i tretë. Truri është më aktiv kur jeni në gjumë. Ironike apo jo? Gjatë gjumit, truri është jashtëzakonisht aktiv. Ai organizon kujtime, pastron mbeturina toksike dhe përgatit veten për ditën tjetër. Ëndrat janë vetëm maja e icebergut. Fakti i katërt. Truri mund të ndryshojë vetveten. Këtu vjen një superfuqi e trurit, neuroplasticiteti. Kjo do të thotë se truri ynë mund të ristrukturohet, pra të mësoj të përshtatet dhe të shërohet. Edhe nëse kemi pësuar trauma ose kemi krijuar zakone të këqija, truri mund të ndryshojë. Fakti i pestë. Truri parashikon të ardhmen. Truri nuk është vetëm reaktiv, ai është parashikues. Në çdo moment, ai parashikon se çfarë do të ndodhë më pas, bazuar në përvojat e kaluara. Kjo është arsyeja pse mund të kapim një top që vjen drejt nesh, përpara se ta kuptojmë plotësisht. Truri yt është një mrekulli e vërtetë. Sa më shumë të mësosh për të, aq më shumë kupton fuqinë që ke brenda vetes. Nëse të pëlqeu ky video, mos harro të bësh një like dhe të abonohesh, sepse shumë sekrete të tjera po vijnë.